Një aksident i rënd me pasoj vdekje u regjistrua mes ditën e së shtunës në Durrës. Si pas informacioneve, aksidenti ndodhi në aksin rrugor Plepa-Shkozet, ku një makinë me targa të huaja ka përplasur për vdekje një kalimtar. Rreth orës 11:30 minuta, në lagje me numër 13, një automjet tip Benz ka aksidentuar shtetasin me inicialet ZK, 78 vjeç, këmbësor, si pasojë përplasjes. I moshuari ka humbur jetën, tha policia. Drejtuesi i automjetit është larguar nga vendi i ngjarjes dhe po vijon puna intensive për identifikimin dhe kapjen e tij. Grupi i hetimor mbriti në vendin e ngjarjes dhe në drejtimin e prokurorisë po punon për sqarimin e rrethanave dhe shkakun e këtij aksidenti të rëndë.